Kërkohen Venko Filipçe, Lubomir Joveski dhe Koç Andjushev për vrasin e 14 personave modular. Dorheqe, adoni gjykat modulare, korupcioni vret, derisa nuk ka përgjegjësi, tetova nuk do të ketë qetësi, stop drejtësi selektive. Këto janë vetëm disa nga mbishkrimet të cilat u ngritën nga qytetarët në protestën para gjykatës themelore dhe prokurorisë së Tetovës për zjarrin në spitalin modular të Tetovës ku vdiqën 14 persona për të shprehur pakënaqësinë e tyre që 2 vite pas ndodhjes së tragjedisë ende nuk janë dënuar fajtorët e vërtet. Protestuesit kërkuan nga qeveria e Maqedonisë së Veriut urgjentisht ta shkarkojë kryeprokurorin Lubomir Joveski, si dhe së bashku me prokurorët e tjerë të përfshirë në këtë vepër të përgjigjen penalisht. Gjithashtu në protest u kërkua të gjykohen dhe dënohen fajtorët e vërtet, përfshirë edhe politikanët që në kundërshtim me ligjin tenderin për ndërtim ja kanë dhënë kompanisë Brako. Nga ky proces u vërtetua që prokuroria dhe gjykata janë pjesë dhe mbrojtës të krimit të organizuar që e mban peng shtetin. Kërkojmë nga qeveria që urgjentisht ta shkarkojë kryeprokurorin Joveski dhe ai bashkë me prokurorët tjerë të përfshirë në këtë vepër monstruoze të përgjigjen penalisht. Kërkojmë të gjykohen dhe dënohen fajtorët e vërtet, përfshirë edhe politikanët që në kundërshtim me ligjin tenderin për ndërtim ja kanë dhënë kompanisë Brako. Pa drejtësi nuk do të ketë qetësi. Qytetarët në protest u shprehën të revoltuar me organet e shtetit se për këtë rast ende nuk kanë sjellë drejtësinë që duhet ketë për këtë tragjedi. Protestuesit i ngjitën pankartat në denën e gjykatës së Tetovës. Ndryshe, protesta vjen pas disa ditësh nga ulumtimet e IRL-s, ku hodhën dyshime për shumë parregullsi gjatë procedurave gjyqësore për djegjen e spitalit modular në Tetovë.